Thënie nga Vincent van Gogh. Vincent van Gogh ishte piktor holandez me famë botërore. Citojmë 10 thënjet e tij. 1. Normaliteti është një rrugë e asfaltuar, është e rehatshme për të ecur, por nuk mbin lule në të. 2. Kur njeriu e do më të vërtet natyrën, atëherë ajo I duket e bukur kudo. 3. Më bën shumë përshtypje se sa herë që shohim imazhin e trishtimit të papërshkrueshëm dhe të pashqyrtueshëm të vetmisë, të varfërisë dhe të mjerimit, e skajshmja dhe e fundmja gjë që na vjen në mendje është mendimi I Zotit. 4. Kur ndjej një nevojë të tmerrshme për fenë, atëherë dal dhe piktoroj yjet. 5. Ligjet e ngjyrave janë të bukura, pikërisht sepse nuk janë rastësore. 6. Kërko dritën dhe lirinë dhe mos mendo tepër mbi të këqijat e jetës. 7. Është detyra jonë që të admirojmë të njohim gjërat për veten tonë, në vend që tua mësojmë të tjerëve. E megjithatë, këto dy gjëra mund të bashkë ekzistojnë. 8. Profesioni yt nuk është ai që të mundëson ta shosh rrogën në shtëpi. Profesioni yt është ai që për të cilën ke lindur ta bësh me një pasion të tillë që bëhet shpirtëror në thirrjen e tij. 9. S'është se I duhet vënë vesh I gjuhës së piktorit, më shumë se gjuhës së natyrës. 10. Ndodh shpesh që njerëzit të bëjnë art, por nuk e kuptojnë.